Land filli Malishit jo vetëm që do të bëjë mirëmenaxhim të mbetjeve nga bashkitë, por do të ulë edhe sasinë e mbetjeve të depozituara, pasi kjo e fundit ka kosto. Bashkitë duhet të paguajë një tarifë për çdo tonë mbetje që do të çojë në landfill, dhe kjo do t'i detyrojë ato të ndajnë mbetjet që në burim, duke minimizuar kështu edhe pasojat mjedisore. Këtë e ka bërë të ditur drejtori i administratës rajonale të zonave të mbrojtura Mjallaj Shirjo. Së shpejti fillon nga funksionimi landfilli Malishit, ai është në përfundim të ndërtimit të vet dhe kjo është një nga arritjet më të mëdha për rajonin e Korçës në aspektin e menaxhimit integruar të mbetjeve. Disa probleme marrin zgjidhje pozitive në këtë rast. Depozitimi i mbetjeve ka qenë në mënyrë spontane në gjithë qarkun e Korçës për zonën rurale dhe ka pasur disa vend depozitime që plotësonin pjesërisht ose nuk plotësonin aspak standardet e një vend depozitimi mbetjesh për zonat urbane. Të dyja këto, në një sasi të konsiderueshme sipërfaqe të okupuar, prej rreth 13-14 hektarësh me qindra vend depozitime të tilla, do të mbyllen, do të ketë një program me siguri për rehabilitimin e tyre dhe fillon një sezon i ri i shëndetshëm për menaxhimin e mbetjeve. Mbetjet do menaxhohen në mënyrë të qëndrueshme nëpërmjet përdorimit të këtij landfilli. Pra do kemi edhe një reduktim të sasisë së mbetjeve, duke i dhënë përdorime të dobishme atyre që janë të ripërdorshme, të riciklueshme, të kompostueshme dhe nga ana tjetër bie kostoja, ai shqetësim serioz që patët ju edhe për bashkitë, sepse ato do jenë detyruara për çdo tonë mbetje që do depozitojnë në landfillin e Malishit të paguajnë një tarifë caktuar dhe duke çuar më pak tonash të paguajnë më pak lek. Elementi financiar, elementi ekonomik, të gjithë kënaqen dhe efektiviteti i përdorimit të landfillit nuk është që kemi një vend depozitimi të sigurt me dëme minimale në mjedis, në elementet mjedisit, por është edhe një element financiar shumë i dobishëm dhe një nga rrugët që mundëson menaxhimin e integruar të mbetjeve në tërësi. Drejtori Mjallaj Shirjo tregon se landfilli do të sjellë menaxhimin më të mirë të mbetjeve sipas standardeve europiane dhe duke ruajtur mjedisin.